Jo më komunizëm, dhe ndërkohë, fjala komunizëm është përdorur shumë shpesh sot tek Art Urbina, pra një tentativë, si thua, për të lënë kuptuar që komunizmi ende nuk është larguar si mentalitet, dhe kjo gjë mëtoi eksaktësisht brenda një tubimi të mbështetjes të Zotit Basha brenda Partisë Demokratike. Ti vetë këtë raport, këtë lloj evokimi, këtë diskurs të përzgjedhur sot nga një pjesë e Partisë Demokratike, si e sheh? Ma komunizmi vazhdon të ekzistojë në gjithë botën, edhe në Itali ku unë jetoj, mendoj se një pjesë e popullsisë janë komunista. Po, në Itali se kanë provuar kur komunizmin, prandaj e duan. Është tjetër gjë atje. Prandaj e duan, po ne ankoma nuk e kemi hequr nga momenti që një lider politik vazhdon të mbaj partinë me thunë, siç bënte Enver Hoxha, nuk mundet të mos flasim për komunizëm. Në çdo vend evropian, humbe zgjedhjet, jep dorëheqjen, lëroje partinë. Jepja një më të Zotit, nuk mundet domethënë me këtë zonë dhe me këtë mënyrë siç bënte Partia Komuniste. Kujt i ka folur sot Lulzim Basha sipas jush? Nuk e di, a keni patur mundësi ta dëgjoni të gjithë fjalimin, por ndoshta edhe në këtë sinkron të zgjedhur. Nuk pata mundësi ta dëgjoj, ta lexoja, por Lulzim Basha vazhdon dhe i flet një pjesë popullsie të caktuar i voton. Që e votojnë atë, domethënë në parti, që nuk është shumica e Partisë Demokratike. Jo, praktikisht sot në takim ishin dhe një pjesë që nuk votonin fare, ishin 16-17 vjeçarë që as nuk e kanë, me qenë se jemi këtu, kanë idenë se çfarë kanë bërë, di që nuk mbushin dot sallën. Në fakt ne syri të VKQ-n i ka ndjekur të dy takimet, natyrisht me nevojën për të kuptuar çfarë do të